Shifni 2 sekonda se çka ka ndodhur sot mbrëmje në Tiranë. Janë te pallati me shigjeta ose te pallati Delijorgji. Shifni çka i ka bërë autobusi, shifni. Marrë punë një herë, pastaj. Po. Marrë pak punë. Një me pak apo. Sipas burimeve të policisë, mendohet që aksidenti është shkaktuar nga kjo biçikletë. Ju e shihni këtu të shtrirë në tokë. A kishte njerëz autobusi? U trembën të gjithë, ë? Vjet ambulanca e di gjithë. Në autobusin ai s'kishte faj. E previ rrugën Edhe ai ajo nuk goca. kishte faj ndoshta autobusi. Se kush e di se kush e ka pre rrugën andej. Nuk është hera e parë që ndodhen aksidente të tilla me autobus. Ky është i treti ose i katërti nga ato që mbaj mend unë që kanë ndodhur në Tiranë. Tre të tjerët kanë përfunduar në Lanë. Kaq është video për sot, shihemi prapë nesër.